Në studio kam Voltana Ademin, që ka sot nga Shkodra, gjithmonë kështu vjen nga Shkodra, sepse atje është në Shkodra. Është në Shkodra akoma, shkretare bashkisë Shkodrës. Shumë kush priste, shumë rëmdje që po. Faleminderit ty për ftesën. Shumë kush priste që Voltana Ademi të mos ishte më kryetare bashkie, po prinat gjithë ju jeni akoma. Nuk është çështje nafi, nuk besoj. Nuk ka lidhje. Rrodhën gjërat ashtu sikurse rrodhën edhe në fakt, ndoshta për mua, por edhe për shumë kënd në Shkodër ishte diçka e pritshme. E pritshme, ne jemi përpjekur shumë që të luftojmë të vërtetën dhe me atë armën që kemi në dorë, që është e ligjshmja. Kuptoj që nga një herë në këtë situatën tonë të Shqipërisë, jo gjithmonë e drejta fiton, sikur se edhe po e shohim. Po mbase për Shkodrën, ndoshta ishte edhe Zoti e ndihmoi, ndoshta edhe për hir të asaj sakrifice që shkodranët kanë bërë e vazhdojnë të bëjnë, sepse nuk është e lehtë. Kur thoni Zoti e ndihmoi, sigur të kishte ndodhur ndryshe. Do ishte ndonjë hata, në që do regjistrojnë historisë. Ajo që ka ndodhur në Shqipëri, ajo që ka ndodhur në Shqipëri është vërtet një tragjedi e madhe. Ndodhe për jush, ose edhe për jush. Është vërtit një tragedi e madhe. Unë ndoshta mund të them që ndodhi prej nesh dhe prej nesh u faktua që jemi në një tragedi të madhe dhe ndoshta ishte vetë një mundësi dhe kur kthehem tani në kohë pavarësisht dilemave që mund të ashoqërojnë që se cilin demokrat, po duha ta, do ta citoj këtë, apo që se cilin prej nesh lidhur me këtë, po themi, akuzën e vockël që ju po mbëni, apo po thoni, unë do të them që ndoshta ky ishte vetëm instrument për të treguar që vërtet në Shqipëri majoranca në pushtet edhe vetëm nuk arrin ta bëj. Gjë që është shumë e rëndë, bëhet edhe më e rëndë kur e krahasoj me situatën e Kosovës që tani sapo pati zgjedhje. Dhe imagjinoni se në çfarë tragjedie të madhe jemi. Jo kuptoj që Shkodra është pjesë një konteksti dhe së mund ishte ndryshë, dhe pandej nga njëherë themon, ndoshta dhe Zoti me të vërtet. Kuptoj, për pjekjet tona kanë qenë shumë të mëdha, kanë qenë shumë reale, të vërteta, ideale, po të quash ashtu, sigur se ka qenë përfshirja njerëzve, por përsëri konteksti është ai që nga njëherë i përcakton gjërat dhe konteksti është i dhimbshëm në Shqipëri. Vetëm Voltana, unë kam parë të reagimet që janë bërë me njërë mësë asa që ndodhi Kosovë dhe ishte e bukur, ishte e bukur që ndodhi. Unë bile të ftuar në dytë, kam një kolegun tim, Arman Shkullaku, me që do flasë për të gjë. Ishte një gjare shumë e bukur, do ishte e mirë që jonë atë ishte e madhe dhe të kishe një lojë impakti pozitive dhe këtu. Edhe mund të shkutojme edhe bashkë pëse ndodhi atë një gjare që e bukur dhe pëse së ndodhi këtu. Po kam bërë e që reagimi politike janë të tila që përpiqen që veten e tyre apo partinë e tyre ta lënë dorë jashtë në histori. Çe kanë ndodhur keq për shkak të kundërshtarit. Mendoj që është gjithë klasa politike. Nuk them këtë. Jo, nuk kam marrë gjë tjetër. Nuk mirë, ne mund të diskutojmë për ai që të këqija është e vjetër këtu, domthonë edhe ka përgjegjësi gjithë klasa politike. Unë mendoj edhe duke reflektuar edhe për Kosovën, nganjëherë ne të gjithë jemi shqiptar. Kjo është shumë e rëndësishme dhe duhet i bëjmë një pyetje vetes. Pse në Kosovë ata, të gjithë ata, forcat politike, arrin të kenë dhe të bëjnë zgjedhje të rregullta, është shumë impresionuese. Janë të rregullta dhe kanë marrë një vlerë, vlerën e asaj që me të vërtetë një zgjedhje duhet të ketë. Ti ke një përgjigje për këtë? Dhe unë mendoj që lidhet shumë edhe me traditën. Një ndër arsyet e tjera, kuptohet vullneti politik është i padiskutueshëm, është i pari. Ati ka, të gjitha forcat politike ka një vullnet politik, kjo vendoset e para. Pastaj, mund ka parë diskutime për sistemin, ka pasur diskutime lidur me sistemin zgjedhor, që ka Kosova. Edhe ne kemi një sistem zgjedhor. Unë mendoj që në çfarë do lloj sistemi zgjedhor që të ketë një vend, vullneti politik e përcakton këtë, vullneti politik për ta zbatuar kodin, ligjin e merrall. Në këtë rast, në Kosovë kjo është ka vlerë, e bëjnë forcat politike e kanë këtë. Ndërkohë që mendoj që ka dhe një traditë të mirë, më të mirë se në Shqipëri, ku bëhet fjalë për procesin zgjedhor.
Ky ndoshta është një reflektim tjetër shtesë, nuk e kam parë në fakt në komentet që janë bërë në rrjete apo në portale, por mendoj, mendoj që ata kanë edhe një traditë më të mirë, mesaj edhe të një diapazoni më të lirie. Nuk e di, ndoshta edhe kjo, por tradita, kur bëhet fjalë për proceset zgjedhore, për të thënë fjalën, për të qenë të lirë, për të luftuar për të drejtën, për të qenë të hapur, për të pasur vullnetin për të arritur deri në fund, janë disa aspekte që ndoshta në Kosovë janë më të thelluara tek njerëzit, tek populli. Ja, un vet Voltana e kam vrarë menin, un nuk kam i përgjigje. Ne këto ju thoni un mund t'jenë një pjesë e vogël e shpjegimit, sepse si pas me... Mirë, e zaurojmë, ne dhamë disa aspekte, më ndërë, se ka plot arsyet. Unë kam pasi monolog, kur pasi filloj e bisedhe me ju, ku them, kur përpijen të shpjegoj të gjë, dhe them që klasat politike të korruptuara tentojnë e ndëprirura të vjedhin zgjedhje, sepse pushtetin e kanë si mjetin e veten për të mbrojtur veten, e kupton? Nuk është se e kanë vesh, po e kanë nevojë vjedhjen e zgjedhjeve. Një klasa politike, aty është e korruptuar. Bila tjerë ka në ca gjëra tjera, një pjesë e tyre janë zhjithë dhe me luftën, me ca krimet, të luftës që po akuzohen dhe një nga institucionet dhe vëmëtare. Kjo pjesë e korupcionit pa diskutim që lidhet, dhe është edhe pjesë edhe, në që se vullneti politik përfshin disa komponent, edhe kjo është një pjesë asaj që quhet vullneti politik. Dhe në këtë rast, mendoj që ata kanë arsye madhore, të cilat tek të cilat besojnë, edhe punojnë më shumë, punojnë fort që t'i arrijnë. Të paktën këtë e kanë dëshmuar të gjitha forcat politike dhe ne tani s'kemi asnjë arsye të themi ndryshe. Të paktën ajo që pam në zgjedhjet e këto dielës. Nëse ata e kanë bërë ndër vetes me këtë që bën edhe soi. Kanë një shembull pozitiv edhe kanë dhënë një shembull pozitiv për të gjithë forcat politike. Mendoj sidomos për majorancën sot në pushtet në Shqipëri. Është ne jemi në një situatë, prandaj jemi në tragjedi, nëse mund të thuhet ashtu, në situatën në të cilin që ka pasuar edhe pastaj edhe pjesa e krizës që vazhdon pastaj pas zgjedhjeve të 30 që pas votimeve të 30 që shoh. Nëse unë do doja që ju demokratët ta pranoni që edhe ju keni përgjegjësi për faktin që gjithë pushteti lokal rënë në dorë të një partie. Shumë të gjëra mund të ishin bërë ndryshe. Konteksti nga njëherë thash i përcakton disa lëvizje duke mos dhënë mundësi tjetër. Në qoftë se jam përsëri duke reflektuar pas 30 qershorit. Ka ndodhur që të kemi përfshirjen e krimit në 2013-ën. Unë kam qenë atëherë kandidate për deputete në listën e Partisë Demokratike në Shkodër. Ka ndodhur që të përfshihen pra krimi, bandat, lekët e pista, që sa mund të që i kështu. Ka ndodhur në 2017-ën. Pra, në mënyrë të rënduar, mos më thuaj se s'ka ndodhur më parë, ka qenë në mënyrë të rënduar, kanë qenë njerëz që kanë qenë në karrige në parlament, në karrige në institucione, masivisht është përdorur paraja drogës e merallë, dhe tani s'ka, nuk besoj që ka një diskutim për këtë. Dhe, në një mendoj që po të merrte Partia Demokratike pjesë në zgjedhjet vendore, për sëri një do të themi dhe do të kishim një retorik që asë njëherë nuk do të vërtetohej, sepse do të nëthuhej që po, gjithmonë një pretendoni. Një pretendoni që ka vjedhje të votës. Tani, ta mbaroj të lutem. Në këtë moment që flasim, pas 30 qershorit, sistemi apo procesi është pastruar, që se mund të them, në hamendësimet që mund bëheshin në drejtim të Partisë Demokratike apo të forcave të djathta, të partive opozitare, lidhë me pretendime, që në fund fundit pastaj hajde vërtetoj. Duke u pastruar totalisht nga pjesëmarrja, ka dalë vërteta me shesh, aq e pastër, sa është aq e dhimbshme, që do të thotë që një parti në pushtet, që nuk ka në fakt duhet të ketë asnjë nevojë për të vjedhur, sepse është e vetme. Është e sigurt që do fitojë. Pse? Edhe tani vodi, ë? Patjetër. Ndoshta është më i keqi kur bëhet fjalë për administrim të procesit zgjedhor. Unë kam pas dërguar në prokurori të gjithë pretendimet që për vjedhje, për manipulim, për keq përdorim, për përdorim të paras, për përdorim të administratës publike,
për falsifikim të firmave në prokurinë e Shkodrës për çështjen e 30 qershorit. Prokuria në dijenin tim ka filluar hetimin. Do të ishte mbreslëndse nëse do të bënte të mundur, ashtu sikurse unë e kam kërkuar që të hapëshin ato fletët dhe të gjithë dokumentacion ligjor që unë kërkova në fakt QQZ-s, pas njëherë nuk e solli. Për të parë se sa e rëndë është situata dhe imagjinoni po flasim për një forcë politike. Dhe imagjinoni sa në dritë e kanë dhënë me qëndrimin e vet, sepse nuk e para nuk ishte zgjidhje tjetër. Dhe dyta sa në dritë ka dalë e zeza që ka gjithë procesi korruptiv, kriminal që ka mbjell Idi Rama në Shqipëri. Sigur të hapen kutitë dhe mos dalë, mos verifikohen këto perëndime tuaja. Tani, unë i kam vërtetuar me faktet, pak të në Shkodër, ka shumë fakte. Në Shkodër s'ka nevojë flitit më për fakte, sepse faktet janë bërë me dije publike, fillon që në krye vazhdon deri poshtë, por në fund fundit, çfarë do komenti apo hamendësimi tjetër që mund të bëjmë për te asaj, nuk ngjis, nuk ngjis në një kontekst që tashmë është ne kemi vedije, po të pyetë të gjithë shqiptarët, është ka një vedije që ajo që ndodhi me 30 qershor ishte shumë keq. Ishte shumë keq. Ishte për shkak të. Po, mes ka si koment tjetër, s'e mund bëjmë si koment tjetër sepse s'ka. Po të nuk mendoj që ajo çfarë është aty në kuti është kjo që kemi të gjithë njësinë dhe që ja kemi parë. E kemi parë, e kemi prekur, e kemi ndjerë. Nuk e bëjë shtoj për që këtë një shonë. E ka përdose bëjo diri për ta institucionalizuar tashmë edhe. Vëllëm se Komisioni Venezës tha një gjë, edhe tha një gjë që demokratin lë pari bise, ota thanë që në qofë se një forës politike, sa dojë madhe tjetë, braktisë, vendosën braktisë zgjedhje duhet bërë, sepse zgjedhje janë një dedurim, po e thame fjallë dhe mja, unë, po kjo është e temi. Zgjedhje janë një dedurim kushtetus, dhe nuk varen nga qefet, nga trillet, nga tegat e partive, sa duhet më dhaja të jenë. Shku që, kjo vendime është diskutushëm, po këto vendime duhet të uaj, janë... Sigurisht, Komisioni Venecias ka mundësin për të dhonë të gjitha rekomandimet e veta, kur bëhet fjalë për vende që janë kanë arritur një stat të caktuar demokratizimi, të paktën minimalist, fakti që po të shohim raportin ose bëjë odiri tani për kundrejt komisionit të Venecës, do shohim që ne jo minimumin, por ne nuk jemi as në kuadrin e një shteti brenda një kuadri institucional dhe ligjor. Dhe prap do të afusim atë në kontekst, që do thotë ajo nuk bën në kontekstin tonë, sepse nuk kemi një vend fatkeqësisht, nuk kemi një vend që funksionon brenda një kuadri ligjor dhe institucional, fatkeqësisht. Jo, ka vende që janë më mizerabël se në botë, dhe zgjedhjet nuk e kanë bërë të shkurtër. Është pa precedent. Ka komente pa fund dhe mund të diskutojmë për çështjen e pjesëmarrjes pa fund. Unë jam dora të njerëz që preferoj që të luftoj dhe të përballem. Megjithatë, në kushtet e Shqipërisë dhe në kushtet pak edhe në qytetin e Shkodrës, përballja me krimin është përballja më e rëndë. Dhe kuptohet që në këtë rast ndoshta unike në llojin e vet, por ka ndihmuar edhe ky instrument për të treguar tragjedinë dhe për të treguar fatkeqësinë që kemi ne të gjithë shqiptarët e Shqipërisë nga mafia dhe kriminaliteti në pushtet. Edhe se njeriu unë kur bën zgjedhjet mendoja kështu, nga që bashkë kemi të marrëdhënien që kemi mendoja vetëm për Voltan Ademi dhe keq, sepse për ty një për dy gara atje nuk ishte problem, ti do ta fitoje, edhe ndoshta do fitonë edhe kandidat tjetër partizematik, ëh. Po, por ju në dhja që nuk ishte probleme dhe besoj që ju keni vujtë edhe ju ka artë keshë, tonë që ju hoqën mundësim për të marë pjesë në garë. Dhe gja, e para falenderoj për konsideratën. E besoj që është ashtu. Nga në tjetër, nuk është është personale. Dhe kjo është sigurisht personalisht, kam bërë çka ka mundur për të mbështetur atë që njerëzit kanë pretenduar në Shkodër. Edhe nga njerë thëmë, a do të mund të kisha bërë diçka më shumë. Do shta kam thënë në këtë studio. Pretendoj që edhe nga njerë mund të kisha bërë pak më shumë. Por, nga në tjetër, do të qarë, unë jam kryetare që jam në detyrë dhe do duhet që Shkodrës të jepet shansi dhe mundësia që të zgjedhin. Sepse në Shkodër nuk kanë ndodhur zgjedhjet.
Unë them që nuk ka ndodhur zgjedhje në asnjë qytet të Shqipërisë, dhe për sa kohë që këtë ose bëj Ilir, por edhe kushtet tani që na ka vënë dhe do na vendosë Europa, na kërkojnë këtë gjë. E di që do kalosh aty, po ta mbaroj vetëm këtë. Do duhet që qytetarëve të Shkodrës të jepet mundësia të zgjedhin, sepse në këtë moment që flasim, unë vazhdoj detyrën dhe funksionin për shkak të ligjit. Por mandati im ka mbaruar dhe në këtë kontekst do duhet me doemos që qytetarëve të Shkodrës të jepet mundësia. Kur do ndodhi? Sigurisht ky është një tagër që nuk i takon pushtetit vendor, është një tagër që institucionet do duhet ta përcaktojnë, dhe për sa kohë që raportet në këtë rast ose bëhet Odiri, por edhe kushtet e çelës negociatave e përcaktojnë, do duhet që dykata kushtetuese më njëherë të mund ta shqiptojë çështjen e zgjedhjeve për ta mësuar për qytetin e Shkodrës, por për ta mundësuar edhe, mendoj edhe për bashkitë e tjera. Gjykata kushtetuese do marrë vendim për zgjedhje lokale në tërësi. Për Shkodrën do marrë vendimin e presidentit. Unë kam, në momentin në të cilën flasim, kriza, fakti që ka ndodhur, ajo që ndodhi në Shkodër, unë kam menduar dhe mendoj që kjo do të ishte dhe do të jetë mundësia për të zhbllokuar edhe krizën institucionale dhe krizën politike në vend. Sepse në kushtet në të cilat flasim, presidenti i Republikës nuk ka një mundësi, të paktën bazuar në të gjitha veprimet e tij ligjore deri më tani, që do të dekretojë për sa kohë që ka një anatemim të procesit të 30 qershorit. Kjo e faktuar edhe nga konfirmimi që bën edhe raporti ose bëj Odirit. Dhe në këtë moment jemi në një pjesë për ju tranzicionin që se mund të quaj kështu të krizës për të pasur një, po themi, një zgjidhje nga gjukata kushtetuese të domosdoshme. Ne kemi paraqitur Shoqata e Bashkive të Shqipërisë, ne kemi paraqitur një ankimim, unë e pata bërë me një herë pas 30 qershorit, duke kërkuar që të verifikoj të gjithë procesi. Do tjetë e vështirë, do duhet që gjukata tjetë e pavarur, unë duhet ta shpresoj këtë. Sistemi, duke thënë të qysh tani do bëni gati ku të shpërndajmë mos pajtimin e vendimit të arshëm gjyqtarit kryetues. Jo, përkundrazi, unë në të gjitha hapat e mi, nëse edhe këtu në studion tuaj, nëse kujtoni, edhe në debatet që kemi pasur tek klani, ne kemi diskutuar dhe unë gjithmonë sado sistemi, sado problematik të jetë, sado influenca politike, ne duhet ta ndjekim sistemin. Pambarësisht, sigurisht unë i kam shprehur pretendimet e mia dhe unë do të vazhdoj në emër, kuptohet, në emër të publikut, në emër të asaj çfarë përfaqësoj. Prandaj dha vura të dy thonjzat për të thënë që sigurisht ne përflitet shumë, sigurisht formula e përbërjes së gjykatës lë të jetë mundësinë të hamendësosh, sepse kështu është. Por ajo që është shumë e rëndësishme është që gjykata të funksionojë sa më parë dhe të jep mundësinë që të bëj një analizë që në fund fundit është juridike dhe merr përgjegjësinë për ta bërë këtë. Po, se sa duke kemi fare institucion. Unë si gazetar, edhe si qytetar i Shqipërisë, po doni, unë bëj dakord me shumicën e gjërave që opozita artikulon, edhe shumicën e shqetësimeve që ajo shpreh. Dhe unë kam shprehur mos pajtimin tim lidhur me dy vendimet e mëdha që kemi marrë, bojkotimin e parlamentit dhe bojkotimin e zgjedhjeve lokale. Ka një lezim, dhe këtu po bëj një insinuat, por ju do bini si të ma tregoni vendin. Unë jam kryetare bashkie, nuk jam antarë në parlament, por gjithsesi. Okej, po jeni eksponente në sirë i politikës shqiptare. Po përpiqem. Ka një lloj lezimi që thotë, që vendimi për të mos marrë, për bojkotuar parlamentin, për mos marrë pjesë zgjedhjeve lokale, ka qenë një vendim për të maskuar dobësinë e leadershipit të opozitës. Dhe leadershipi i opozitës ka qenë sigurt që nuk fiton dot. Unë fakt mendoj që zgjedhjet lokale mund të fitonin në këtë rrethant që gjejshme. Ne kishim, jo, nuk është kjo arsye. Edhe për ta mbyllur, edhe ky lexim tani shoqërohet me një ide, me një sugjerim. Pse nuk bëhet dhe është ide tani e freskët fare. Pse PD-ja nuk bën atë që bëri LDK-ja në Kosovë, që zgjodhi një Voltan Ademi, një vjosa Osmani, në vend të kryetarit të dobët, edhe mora edhe me suksesin. Nuk është kjo arsye. Ne tani unë kuptoj analizën, e kuptoj edhe analistët janë edhe kështu. Është interesante edhe këndvështrimi, edhe pozicionimi ndryshe, ndonjëherë edhe vënia e ngjarjeve në një kontekst prapë tjetër.
Por ajo që duhet të them është që në fakt ne në kur diskutoheshin çështjet e zgjedhjeve vendore ne kishim problematika shumë të mëdha që lidheshin pikërisht në procesin zgjedhor, me të drejtën e lirisë dhe organizimit të zgjedhjeve të rregullta. Dhe ka qenë një një kërkesë domosdoshme kjo për sa kohë që problemi i kriminalitetit, problemi i të drejtës për të ushtruar përfaqësimin në parlament u kufizua e më radhës po gjitha problematikave që kishim ne edhe vazhdim të kemi. Kuptohet. Duke pasur ne sigurisht popullin shqiptar e vuan edhe më shumë. Edhe mendoj që kriza vazhdon të thellohet. Ne natkoh është e kundërta, ne kishim një rritje të po themi të mbështetjes qytetare, mbështetjes popullore, sepse kauza qëndron, dhe kauza ishte e madhe dhe vazhdon të jetë e tillë. Dhe në këtë rast nuk bëhej fjalë, por për të arritur diçka të madhe, duhet luftosh deri në fund. Ne nga akoma nuk e kemi fituar atë luftë, edhe sot që flasim, atë përpjekje. Të gjitha të tjera nuk marrin kuptim, sepse ndryshe do të kthehemi në një rreth vicios që ripërshkritet çdo 2 vite. Gjose mbani mend, unë kam thënë disa herë që unë jam kundër një marrëveshje politike. Si s'marr kuptime? Di pse? Sepse ajo do të çonte vetëm e shtyn krizën. Krizën që në fund fundit kërkon të mbështetet në ca parime dhe një marrëveshje politike, por që në fund fundit nuk po dhona asgjë sepse Rama do bëj punë tjetër, s'e bën punë tjetër, por vetëm do manipuloj, do mashtroj, do përdor çdo instrument tjetër për ta zhbërë sistemin edhe për ta përdorur. Këto obsesion kokë bije mos futemi fare në zgjedhje, s'e kanë. Jo, do të jesh i sigurt që ne do arrim. Do arrim sepse e drejta, e drejta gjithmonë triumfon. Dhe në asnjë vend tjetër demokratik që ka kërkuar që të ketë demokraci, procesi të tilla ka ndodhur dhe do duhet të ndodhë, dhe duhet të ndodhë për Shqipërinë. Në qofë do marrim një rrugtim, atë që kemi nisur. Prandaj nuk kemi rrugë tjetër. Kuptohet që sakrifica ka qenë i vogël dhe është sakrifica madhe, që bën nuk flas për opozitën si forcë politike, por opozitën për popullin shqiptar, sepse ndryshe nuk do mund të arrim atë që është themelore, se për aty fillon. Për aty do filloj dhe do vazhdoj në Kosovë. I bën zgjedhjet ata. Aty fillon, ndryshe lëzëm lëzëm e sa të duam, ne mund të kishim, mund të kishim në zgjedhjet vendore, por nuk do kishim përsëri një çështje që lidhet pikrisht me të drejtën që ka populli shqiptar, kanë qytetarët e Shqipërisë, për të bërë zgjedhje, për të jetuar në një vend të lirë që sigurohen vetëm nga një proces i rregullt zgjedhor, pa kriminalitet, pa mafje, pa drogë, pa korrupsion, pa. Kryeministri që keni shumë qef, holli idenë që një nga ndryshimet që mund të bëhen thaj është që administrata zgjedhore, se këta që numërojnë votat, mos jenë më militantë parti, po t'jenë njerëz mësues, gjyqtarë, ku i diçka të tillë, punës në përgjithësi. Është një ide që mund të aplikohet? Kjo është tek kriminalitet, mendoj unë, është diçka teknike. Sigurisht procesi i administrimit të zgjedhjeve ka nevojë për përmirësime teknike të dukshme që janë vënë në dukje në sajt të proceseve që kanë ndodhur vitet e fundit. Por kjo është dytësore kur bëhet fjalë për një proces që në thelb duhet të ketë një vullnet politik për të zbatuar ligjin. Se problemi jonë në Shqipëri është i tillë që ne e kemi shkruar shumë mirë, sistemi mund të ketë ata nevojat për përmirësime, por ai është në letër të bardhë i shtypur, i aprovuar dhe ne nuk e zbatojmë. Dhe ky është problemi më i madh. Dhe mos zbatimi lidhet e para me një vullnet politik në rastin e kodit zgjedhor, apo vullnet institucional në rastin e zbatimit këtyre ligjeve nga institucione, sikurse KQZ, në rastin e ligjeve të tjera, nga institucionet të tjera, li zbatuese që duhet të zbatojnë. Dhe ky është problemi më i madh që kemi ne në Shqipëri, që në fund fundit është parsore, ku bëhet fjalë për teknikalitetet dhe rregullime, se në fund fundit edhe ato që administrojnë sot në qendrat tona të votimit, janë inxhinier, janë mësues, janë punëtor. Ama sa ka edhe gangster që janë për to që... Janë edhe gangster dhe pikrisht, kur bëhet fjalë për gangster, në gojën e kryeministrit, është manipulim i rrallës për të përdorur atë, për të bërë atë retushimin apo makiazhin me fjalë të një vepër që nuk do ndodhë. Unë kam vore që njerëzit që i atashrojnë partive, sidomos partive më dha, edhe PD-s, edhe PS-s,
janë njerëz me kredenciale urbane dyshim, domethënë janë njerëz edhe njerëz që ju vinë po mbi ti, ata i gjen dorë se janë vinë ndaj demokratëve dhe jepton. Sa njerëz merren me politikë, edhe vendi hapësira për inxhinierë në Shkodër, dhe po këtë po e them me përgjithësi në proceset zgjedhore në Shkodër ne jemi përpjekur plus Partia Demokratike dhe opozita, jemi përpjekur dhe kemi pasur njerëz të ndershëm që janë përpjekur të administrojnë ashtu sikur se duhet. Dhe në fakt, gjithashtu kemi pasur rezultate, sepse dhatje, presioni kriminal apo presioni politik, nuk është më i lehtë, është më i vështirë. Për shkak të konfliktit politik, nëse mund ta quaj, që në fakt është një presion i vazhdueshëm që qeveria ka bërë. Dhe apo Partia Socialiste në këtë rast ka i ka bërë atë qytetit. Prandaj dhe nuk është lehtë për ta administruar. Vetëm mënyrë që ne kemi besuar që mund t'i arrijmë është pikërisht që duke vendosur njerëz të duhur. Dhe kjo bëhet fjalë jo vetëm në administrimin e një procesi zgjedhor, por kudo për të bërë të mundosh që të punohet ashtu siç duhet, se ndryshe, dhe në fund kjo vërteton që e drejta merr vlerën, dhe në këtë rast në Shkodër e drejta ka marrë vlerën. Ju çfarë mendoni për Valdrin Pjetrin? Unë nuk e njoh, e kam takuar ndonjëherë, nuk kam ndonjë informacion më të thelluar se çka, siç keni dhe ju. Në përmes medias. Kam vërejt që ju nuk e keni përmendur asnjëherë, nuk e keni sulmuar, më sa di unë, apo e pas edhe? Ne nuk kemi pasur zgjedhjen në Shkodër, dhe nuk ka, gjithë ati muaj, përpjekja jonë ka qenë për të demonstruar dhe për të kërkuar që të mos ndodhte një farsë, sikur se ndodhi. Ndodhi në të gjithë Shqipërinë. Dhe mendoj që kjo ka qenë ajo, po themi, pikësinimi dhe objektivi jon, dhe kur flas jon, flas imi si kryetare bashkie, si politikane, si njohës e mirë për shtetit vendor, po edhe e ligjit në rast. Pastaj, kandidaturat janë kudo në për Shqipëri është e njëjta gjë, sepse është procesi ka që ka të njëjtën fytyrë. Në këtë rast, pak diferencë bën. Ne kemi, unë mendoj që historia e Shkodrës është në të gjithë Shqipërinë ku bëhet fjalë, në qoftë se referohemi atij procesi monopartiak, dhe të parregull, antikushtetues, i ligjshëm, i pamenaxhuar mirë, është kudo në Shqipëri. Unë kur i morën telefonin u bëndë diel, për luftuar tu, jo më thas, dëgjoj, do të marr pak më vonë, më lë pak tani sepse po luam Vllaznia. Jeni tifoz të Vllaznisë? Jeni ex-officio për shkak detyrës apo jeni më vonë? Unë do të mësoj diçka që do t'i me kujdesme dhe kur flas. Po më thënë jo, ishte e gjithë. Po nuk e mendoja se do të më bëni të këtë pyetje këtu. Po, unë kemi Vllaznia është skuadra e qytetit tonë, kuptohet që Bashkia Shkodër e mbështet klubin, mbështet Vllaznin, dhe kuptohet që ka qenë një ndeshje shumë e rëndësishme. Se cila është e rëndësishme, pa ditë ishte shumë e rëndësishme. Dhe, si doli me gjithë fjallë? Vllaznia fitoi, ishte në moment që ne folëm bashkë, ne nuk ishim bërë golin e dytë, dhe ishte një moment në fakt që ishte, edhe pa ne të kërkova, që të kisha pak odhët mund të telefonoja, sepse ishte emocionuse, ishte me të vërtet shumë emocionuse, sepse ishte një konkurim i vërtet mes dy skuadrave që të bënin futbol, ishte shumë neshe e bukur. Mund të ngrejtë Vllaznia nivelet historike që ka pasur, ka qenë shumë? Jemi në këtë vit po punojmë më shumë, drejtori teknik, trajneri, administratori, skuadra, gjithmonë më shumë po promoset, në qëse mund të quaj kështu, është një tim e vërtet, është një skuadrë e vërtet, do duhet të punojnë dhe do duhet të marim hapas hapi. Shkodra ka mundësin, Vllaznia ka mundësin për të bërë këtë, tifozeria e mbështet, dhe mendoj që do të mund të bëjmë ecim para. Kjo është shumë e rëndësishme, por në mënyrë të qëndrueshme. Në pa fluturuar, themi ne në Shkodër. Themi ku do atë. Në fakt, opinioni i futboll dashës është mësuar me idejë që Vllaznia është një nga skuadrat më të mira të vendit, dhe kështu ka ndodhur gjithkohë. Është një klub me histori, po. Edhe kjo situata në cilën ndodh Vllaznia këto vite të fundit, si thua, nuk e di. Ne kemi pasur probleme shumë probleme, shumë janë të trashëguara, shumë janë për shkak të një presioni kriminal, në një herë dhe administrativ, në një herë dhe pabarazie në një sistem që ka informalitet,
duhet të saksoj që ne funksionojmë në bazë të ligjit dhe në këtë rast ai që vepron fatkeqësisht, ata që veprojnë në emër të ligjit janë penalizuar në të sistemin informal në Shqipëri dhe vaznia kapsuar. Edhe nga kjo, mendoj edhe nga presioni politik, por kjo që po them unë është për të faktuar, do duhet ca kohë për ta vërtetuar këtë. Ndërkohë, kemi tentuar që të sistemojmë gjërat hap pas hapi, edhe me vuajtje dhe me sakrifica, por gjithmonë duke pasur objeksionin që të punojmë drejt dhe duke zbatuar ligjin, por edhe duke qenë korrekt. Nuk është e lehtë, është shumë e vështirë. Mendoj që këtë vit kemi bërë hapa pozitiv përpara. Sukses se vllaznis dhe Voltana Ademit. Shumë faleminderit që ishit këtu. Faleminderit edhe unë ty për mundësinë dhe për ftesën. Mirë, kjo ishte biseda që unë pata me kryetaren e bashkisë shkollës Voltana Ademit. Biseda e dytë do të jetë me Armand Shkullakun, do të flasim për atë që ka ndodhur në Kosovë, është një ngjarje që ka impresionuar shumë kënd, edhe siç e thash edhe me bisedën që bëra me Voltana, e tha edhe Voltana vetë. Ishte një ngjarje që duhet në shërbej si shëmbull, të cilin duhet të imitojmë edhe në Tiranë, edhe në Shkodër, edhe në Vlorë, edhe kudo.